Dhjetë e tori ishe një ditë rëndësishme në agendën e presidentit Begaj, të kësa priti në takim zyrtar homologun turk, mërë të cilin qau dhe halin në ambindeve të gushtë të institucionit. Në të një ditë, ndit, i shtetit kishe firmosur dhe një dekret për këthimin në kuvent të ligjit për inspektimin, por zyra ti e shtypit nuk e kishe partë arsyshme të njëfton të aktin. Ndryshe nga së ndodhë zakonisht, degredi me firmen e Begajt të mbajt lark faqës të partë të prezendës online të institucionit, për të gjetur duhet të kërkojë në seksionën dedikuar, ku për më tepër, mungon të relacionin më arsëtimin e presidentit. Argumentet e Begajt u gjendën në faqën e kuvendit, ku redzohet se presidenti shprej për kënejsim për efektin dominoj që ka shkaktuar kjo akti miratuar nga socialistët, si pas ti, me një lishtë të vetën janë prekur 68 të tjerë, të cilët nuk janë parashikuar të përshtatet me normën e re për inspektimet në Republikën e Shqipërisë. Ndryshimi 68 ligjeve nuk ishë nështruar procedurës o regullë që parashikon regulloria kuvendit për pranimin e nismave ligjëbërse dhe shërtim në prejtë ligjeve. Për këto 68 ligje nuk ka nismë ligjëbërse formale, nuk ka registrim të prejtë ligjeve në programin e punës o kuvendit, nuk ka konsultim publik, nuk ka procedurë të veçanë shërtimi, nuk ka mendim dhe shprejur nga ekzekutivi përse cilin prej nuk analizë të kosos financiare. Presidenti gjykon se ligji i ri krijon një bashkim mekanik që sill konfuzion në zbatimin e tij në praktik. Bashkimi mekanik i disa ligjeve me natyrë dhe objekt të ndryshëm në një ligj të vetëm shkakton potencialisht konfuzion, mbjell paqartësi, sjell pasiguri, komplikon dhe vështirëson zbatueshmërinë e ligjit. Të gjitha këto elemente janë objekt i pashmangshëm vlerësimi në procedurën e kontrollit të kushtetueshmërisë si kryen presidenti i Republikës i cili është parim bazik i kushtetutës së Republikës së Shqipërisë. Vendimi i presidentit për të dalë kundër vullnetit të majorancës u zbulua vetëm kur dokumenti u publikua nga Kuvendi.